Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pastron të rësisht zorët, kjo është kura që do ju shpëtoj nga kaps lëku. Mënyra më e mirë për të mbajtë rëzorën e trash të pastër është duke piru i mjaftueshëm dhe një djetë dëshënda e qme dhe kulje bruar. është jazë dhe të rëndësishme të pastroni e rëpaste rëzorë dhe trasha pasi është organi përfundimtar i sistemit tretës që është përgjegjës për hidratimin e duhur të trupit, riciklimin e acideve yndyrore dhe thithjen e vitaminave. Në këtë video do ju të regojme një recet me mollë që është shumë efektive në pastrimin e zorës të trash. Molla është opcioni perfekt për pastrimin e trupin nga toksina dhe lehtësimin e simptomave të pakë në qme si kapslëku, diareja dhe pezmatimi. Për që u duhe në pregatitin e kësaj recet e janë, një mollë, një lukë gjedhe fara qia, dy gota ujë, një lukë gjedhe fara liri, një lukë gjedhe mjallë. Pas i siguroni të gjithë për filloni me përgatitje. Fudeni në ujë farat e lini dhe fara qia për gjashtë orë. Lani mollët me kujdes dhe i cop në copat të vogla. Vendosni farat e njomra, mollët dhe mjaltin në një blender. Shtoni ujë dhe përzjenin për sëri përbërje. E lini pijen të qëndroj për tre orë në frigorifer. Pini një got në mëngjes me stomakun bosh për një javë dhe kështu do të keni lehtësi më të mirë në problemet tuaja të, të kapslëkut dhe lehtësimi në zorve. Zora e trash është pjesa e fundit për bërse aparatit tretës dhe gjithashtu më e rëndësishmja. Ajo hequin dhe kriprat, minerale dhe mbetjet e ngurta. Që të keni një sistem tretës të shëndechën pas trimizorës e trash është i rëndësishëm. Gjithashtu, parandalimi i problemeve të saj është gja kryesore që duhet të bëni. Në këtë video, si pas do të rendisim ushqimet më të mira që ndihmojnë në pastrimin e zorës. Limoni Frutat agrume janë shumë efektive në pastrimin e zorës e trash, sidomos limoni. Duke pjere një gotë me lënk limoni qdo mëngjes, ju do të ndihmoni në përmirsimin e zorës e trash dhe detoksifikimin e trubi tuaj. Spinaci spinaci ndihmon në mbajtjen e aparatit tretës të mbrojtur nga problemet si pastrone dhe zorrët. Çaji i jeshil. Çaji i jeshil është shumë i pasur për trupin tonë. Çaji i jeshil ndihmon trupin që të detoksifikojë mëlçin. Bishtaja. Fasulet dhe thjerzat i bëjnë mirë aparatit tretës dhe ndihmojnë në pastrimin e zorrës së trash. Drithrat. Drithrat nuk kanë kalori dhe kolesterol. Drithrat duhet të përfshihen në dietën tuaj për shka këtë përmbajtje së lartë të fibrave ato i bëjnë shumë mirë sistemi tretës. Avokado Vaj omega 3 që ndodhet të avokado ndihmon për të pastruar zorë. Vaj avokados dhe pron si lubrifikan në mure dhe zorë së trash duke e qër të gjitha mbeti toksike dhe grimca dhe ushqimeve. Peshku Acidet të ndyrore omega 3 që gjendën dhe peshku ndihmojnë në pastrimi në sistemi të aparatit tretës dhe ndihmojnë në gjithashtu me tretje. Hudhra Hudhra është një bimë e cila ofron avantazhet për shëndetin dhe ndihmon gjithashtu në pastrimin e zorrës së trash. Lëngjet e frutave. Lëngjet e frutave janë të pasur me fibër që ndihmojnë për pastrimin e kripës dhe detoksifikojnë sistemin tretës. Brokoli. Brokoli detoksifikon zorrën e trash dhe mban atë të pastër. Gjithashtu pastron mëlçinë dhe ndihmon në tretjen e shëndetshme të aparatit ruaj. Në i sigura uni që të keni një djetë të pasur me ushqyvesi dhe duhur për të ndihmuar në lehtesimin e problemeve të uajat të zorës të trash. Zora e trash është 5 metra e gjatë. Ajo zakonisht prire të kete probleme në funksionin e saj dhe gjithashtu i kushtohet pak vëmëndje. Ajo lua një rol të rëndësishëm në jetën të uajt të përdiqme, për këta arsye nuk duhet të i njëroni. Ja disa nga regullat që duhet të mos anashkaloni në mënyrë që zora të funksionoj sa më mirë. Shtoni në dietën tuaj vitaminën C. Kjo vitaminë u gjendet më shumë të fruta dhe të perime dhe ju ndihmon në pastrimin e zorës në trash, thot një studimi viti 2015. Përëndaj, duhet të konsumoni lakra jeshile, brokoli luleshtry dhe limon në dietën të uaj. Përdor një probiotik, bakterit migjësore që mbrojnë në zorën e trash. Ulluntime sugjerojnë nëse probiotikët ndihmojnë në parandalimin dhe trajtimin e problemeve të zorës të trash. To bakterje të mira ndalojnë inflamacionin dhe përmirësojnë konsistencën e lëvizjes së zorrëve, duke funksionuar gjithashtu edhe në përmirësimin e tretjes që mund të bëjë zorrën e trashë të funksionojë sa më mirë. Nivele të larta të probiotikve gjende në ushqimet të fermentuara, si kosi, uthula e mollës, djathi edhe tjera. Shtoni njështë shtenë në djedën të uaj. Nisë shteja rezistente që gjende në ushqime bimore si patatet, orizi, bishtajat, bananet, jeshile, ndihmojnë për një zorë të shëndechme duke rritur mikloflorën në zorëve. Gjithashtu një rishikimi viti 2013, Bi njësë është rezistente për caktojë sa të zvogëlojnë në reziku në problemeve të zorës të trashë. Pini më shumë ujë për të reguluar tretjen. Mungesa e lëngjeve është shkaku i zakon shumë i kapstokut. Kështu që pirja e 1.5 deri në 2.5 litra lëngje në ditë mund të parandaloj këtë shqetësi. Një mënyrë tjetër për të ndihmuar në plotësimin e nevojës tuaj për marrjen e lëngjeve është përfshirja e frutave dhe perimeve që kanë në përmbajtje të lartë ujin, si kastraveci, kungujt e njom, selinoja, domate dhe lule shtrydhe, si një mundësi e shkëlqyer për të përmirësuar punën e zorrës suaj. Sigurohuni që në diellën tuaj të përfshini produkte të cilat janë të mira për shëndetin e aparatit tretës. Zora kërkon vëmendje të veçantë për të ndihmuar në funksionet e saj dhe rigjenerimin e shëndetit tretës. Mos harroni të konsultoheni gjithmonë me mjekun tuaj për çdo shqetësim të mundshëm që ajo mund të paraqesë. Pasi në të kundër lënia pas dore e këtij organizmi është një problem i madh për shëndetin tuaj. Fokusohuni në ushqime të cilat ju ndihmojnë të rigjeneroni shëndetin e zorrës dhe gjithashtu në probiotik mjaft të mirë. Siguroni të hani më shumë ushqime të pasura me fibra, si që janë fasulet, arat dhe mjetrat. Qajrat bimorën ndihmojnë në përmirësimin e funksionit të zorës e trash dhe përmirësojnë gjithashtu punën e tyre. Provoni të bëni një lavazh me uj të kripur për shëndetin tuaj të zorve. Një studimi vitit 2010 vërdetoje se uj i kripur pasuron zorën e trash, gjdo mëngjes për para se të konsumoni ushqime për zjeni dy luk qaj i krip në një gotë me uj të vakët, e pini atë shpejt dhe përsëri këtë procedur në mbrëmja e përsërisni për të lehtësuar kështu shqetsimet të uaja të zorës të trash. Përdorimi këture produkteve mund të ndihmojë gjithashtu në lehtësimin e shqetsimeve të zorës dhe përmirësimin e funksioneve të saj. Gjithmonë fuqia pastruese e ujit është të përdorur për qëllime kuruese. Në naturo, pa ti, e ujit përdoren edhe për të pastruar zorën e trash, pikërish me hidrokoloterapi një lavazh i zorrës mirëbërëse që i ka qëllim të eliminojë mbeturinat dhe toksinat. Ndihmon në detoksifikim të shfryrë barkun, të luftojë qelizat e zorrës të dëmshme dhe shumë probleme të tjera shëndetësore. Pa dhimbje dhe pa përdur medikamente, hidrokolonoterapia është një ilaç natyral i bazuar në pastrimin e zorrës së trashë. Më konkretisht, Hidro është një pastrimi e zorës e trash në përmjetu ujt i cili shtohën substanca terapeutike si kryprat minerale. Kjo ujt futen në përmjet rektumit në mënyrë delikate dhe pa dhimbje. Funkcioni ujt me kripra minerale është të i bëj feqet lëngshme të i qëmbeturinat që veshin muret e zorës e trash duke nëzirja është të substancat e refuzuar nga organizmi. Lëngu i futur gjatë të lavazhit të zorrës i shton volumin feçeve duke ushtruar një presion të muskulaturës së zorrës, duke stimuluar intensivisht reflekset e defektimit. Çdo ditë mbetje dhe toksinat që lidhen me ushqyerin dhe stresin helmojnë në zorrën e trashë që humbet kështu një pjesë të funksionit të saj. Të gjitha këto që depozitohen në zorrën tonë të ndë, trash mund të jenë shkak i patologjive të ndryshme, sidomos ato të aparatit të frymëmarrjes, lëkurës Të sistemi të defektimit dhe të tjera. Gjdo dit mbetje dhe toksinat mund të kryojnë në shqecime, prandaj lavajsh i zorës të trash është efikas kundër problemeve të fryrjes dhe problemeve të tjera të feqeve të forta. Êshtë të rëndësishme që kjo të bëhet gjithmonë në, në bikqyria në një eksperti për të evituar kështu edhe komplikacionet që mund të sjedi në zorë të tuaja. Mënyra më e mirë për të mbajtur zore në trasht të është të të pini mjaftueshëm lëngje dhe një djetët e ekulibruar. Gjithën shtu ajo është shumë e rëndësishme që të zhvilloj edhe një mbrojtje më të mirë për organizmin. Mollët janë e një opcion perfekt për pastrimin e zorës nga toksinat dhe ndihmojnë në lehtësimat e përdiqme si kaps të lëku diareja dhe pezmatimet, dhe i fokusohin i ushqimet e dura për të përmirësuar shëndetin të uaj. Vëmëndje. Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, Të mosës vëndësoj në këshilat të mjeku të uaj, ose ofruesi të kujdesit të uaj shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas ta dëgjonit këtë video, do juftoja të i bonit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohajnë dhe miqë të tullë.